Numri dhjetësore që përdorin aeroportin e Adem Jashari për të fluturuar drejt vendeve të tjera ka shënuar ngritje për muajin janar e shkurt të këtij viti, krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar, teksa destinacionet më të kërkuara janë Zvicra, Gjermania, Turqia dhe Austria. Zyrtarët të këtij aeroporti thonë se vetëm për 2 muajt e parë të këtij viti janë regjistruar mbi gjysmë milioni udhëtarë. Zëdhënësja e aeroportit Valentina Gara tha për Kosova Press se në muajin janar rritja e numrit të udhëtarëve është 22%, teksa rritja ka shënuar edhe muaj i shkurt 38%, më shumë krahasuar me periudhën e vitit të kaluar. Në muajin janar të vitit 2024, në krahasim me janarin e vitit 2023, kemi diku rreth 22% numër më të madh të udhëtarëve, ndërka që në muajin shkurt kemi rreth 38% më shumë udhëtarë se sa në vitin 2023. Në muajin janar edhe shkurt kanë udhëtuar vajtje, ardhje, mbi gjysmë më milion udhëtarë. Destinacioni cili po vizitohet më së shumë të akoma mbetet shteti Zvicran, pasohet më pas nga Gjermania, Turqia, Austria e kështu me radhë. Zëdhënës e aeroportit Valentina Gara tregon për destinacionet që janë shtuar për këtë vit me qëllim të përmbushjes së kërkesave të qytetarëve. Ajo pashtu thot se kanë shtuar edhe një kompani ajrore. Sa i përket destinacioneve shtesë, ne gjatë këtij viti do të kemi destinacionin e Burgasit, Heraklionin në Kretë, më pas kemi Kopenhagen, kemi Riga, kemi pashtu destinacionin për në shtetin e Izmirit, kemi edhe shtimin e një kompani ajrore.